babëruesin me magji dhe guxim dhe i shpëtuan selket e shtyllës së dritës. Në këshillin e sovranit në Domino, studimtarët e dimensionit magjik nuk arritën të bëjnë marrëveshje, duke lënë Tritanusin të lëviz i lirë. Nuk mund të pres derisa të aktivizoj fronin e perandorit. Dhe dhe të bësh, sa po të marim dhe vullat tjera? Dhe kur do e bëjmë atë? E di qëfar a i si, ti veç më sundon. Oh, Tritanus! Kjo po bëj që sharake. Më trego kur të mbaroj. La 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 la. Ka shtylla e balansit. Dhe shenjës së dytë. Tritanus po ikën? Unë du të prelemroj blumë së shpejti. Së shpejti. Së shpejti. Së mdojë si të mi, Tritanus tashmë ka marrë vullën e shtyllës së dritës. A do të lejojmë të sulmoj edhe shtyllat e tjera të oqeanit të pafund? Dhe nga e dim se do ta bëj ai këtë. Po propozoni të presim që të mësojmë atë? Ne duhet patjetër të mbrojmë shtyllat e balansit dhe kontrollit. Po. Unë duhet të mbrojmë mbretërinë time. Ne duhet të mbrojmë. Po. Mbretëria ime është në vend të parë. Ne duhet të mbrojmë shtyllat. Baba, Heraklion duhet të mbroj shtyllat. Jo, Heraklion duhet të mbroj veten. Dhe si princ i kurorës, ti duhet të dish këtë. Djalim. Por mbrojtja më e mirë në planetin ton është i bashkojmë luftës me mbretëritë të tjera. Së bashku jemi më të fortë. Jo, Heraklion për ne është gjithmonë në rend të parë. Kjo është detyra jonë. Si mund të thoni atë? Princesha Blum, kjo është ndërmjet mua dhe djalit tim. Unë nuk e kërkova mendimin tuaj. Por një mbret mund të jetë në gabim. Dhe Skaj, unë besoj se ti mendon që a ishtë gabim. Blum, nëse mund të na falësh. Por Skaj, mendoj se ta kemi me princin e kurorës të mbaroj, Blum. Hey, ti po gumozhije? Oh, m'fal. Mendoj se jam tërhequr nga muzika. Është në rregull. Në fakt, është fantastike. Ajo është kënga e preferuar e nënës time. Ajo ma këndon të kur unë isha e vogël. Hej, çfarë është ai tingull i mrekullueshëm në prapavit të asaj këngë? Këto janë tingujt e balenave që këndojnë në melodi. Kënga e balenave i mban të gjitha planetet në balancë.
Kënga e balenave më kujton në nëntime, dhe sa të lumtur ishim ne aty në shtëpinë e Melodi. Me të vërtetë të mungon shumë, ashtu? Gjithmonë, por sidomos sot, sepse... Njeri, më vjen vërtet keq, Musa, por... Unë duhet të shkoj. Çfar? Po, unë... Do të dëgjojmë më vonë. Riven! Oh, Zot, për çfar ishte kjo? E çuditshme. Vërtet, ku shkoj ai? E dini, ndonjëherë nuk e kuptoj as pak atë. Mua atëherë kur mendoj se na shkon mirë, pastaj... Çfar? Si është puna? Në drejtë! Jam e sigur se ka një shpjegim të mirë. Pra, do të doja ta di. Ha? Çfar po bën Kiko? Besoj se nuk jam e vetmja që nuk kam fat në dashuri. Oh, Musa! Do jem mirë, sepse sot është një ditë e veçantë. E dini, është dita e balenave këngëtare sot. Sot, balenat këngëtare të Melodis zbulojnë veten. Përshëndetje, Musa! Përshëndetje, babi. Si je? A je tek skela e këngës? Sigurisht! Ti e di se s'ka shans që unë të humbas balerinat këngëtare dhe të dëgjoj këngët e tyre. Oh, ma trego! Janë kaq të bukura. S'ka as që më dëgjon mua. Kaj të dashuron të blum? A i më tha të largohem. Pra e vrasht, por ti totalisht e di se a i tërsisht të dashuron ty. Por a i nuk e shfaqi atë. Blum, blum. Dafne? Tritanus është nisur dhe shtyllës e balancit për të marrë qelësin. Dafne? Duhet të nëzitosh, Blum, shtylla e balancit, ndaloj atë! Oh! Tritanus është në lëvizje. Shtylla e balancit. Hajde ti lëvizim gjërat. Jo, ju s'mund t'i afroni shtyllës e balancit. Kështu me ndoni ju, karkalec. Selkes, formacion luftimi. Patetike. A nuk është i mahnitshëm? Oh, po, tërsisht. Ah.
qelësi i shtyllës së balancit. Rock and roll. Edhe një hap më afër deri te dominimi i plotë i dimensionit magjik. Ti dhe unë. Ne do sundojmë. Ti dhe unë. Ata nuk e din që ne jemi këtu. Plus atyre s'u intereson për ne. Dhe kur Tritanus të bëhet perandor dhe Aisi mbretresh, çfarë do të jemi ne? Asistentët e tyre personal. Nuk mendoj kështu. Hajde të tregojmë se ka nevojë për ne. Të bëjmë disa gjëra të këqija vet. Po. Duke filluar prej tani. Por mos u shqetëso. Ata s'do e vërejnë që ne si jemi këtu. Hajde. Wow. Oh. Oh. Tritanus ka vulën. Balerët këngëtarë janë zhdukur. Por, kjo nuk mund të ndodhë. Teti ka përpirë ato. Por, Melody, pa balenat, baba. Musa. Duhet të shkoj në Melody. Duhet të shkoj më njëherë. E dim, ne do të vim me ty. Do na duhen edhe vajzat tjera për këtë. Blum, Melody po shkatrohet. Kudo po shkatrohet, është shtylla e balancit. Unë duhet të shkoj në shtëpi, sa më shpejt. Ne do marrim Odysseian Explorer. Hajde të takohemi tek jahti, pastaj do të shkojmë drejt në Melody bashk. Ajo! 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 Çfarë më ndodh? Duket se Blum kishte të drejtë. Tritanus përsëri na goditi. Baba, çfarë duhet të bëjmë? Dëgjo, Sky, ne duhet të kthehemi në Heraklion sa më parë. Mbretëria është në rrezik. Shkoni në shtëpi! Siguroni mbretërinë tuaja! Mbroni qytetarët tuaj! Është vështirë për lundrim dhe sa larg? Po i afrohemi koordinatave të hartës, jo dhe shumë gjatë. Bahuni! Bahuni! Kjo është që me nduri! Kur nuk e kam parë kështu, por pa balinat këngëtare, ku mund të kenë shkuar? Mos u shqetëso, Musa, ne do t'i gjejmë. Ja ku është? Atëherë të shkojmë atje. Për para se i gjithë vendi të shkatërohet. Winx, transformim! Magic Winx, Zenix!
te. Wings, ato e anche tu. Bloom, Wings, Tritano s'ka vullën. Vesh nisur këtej. Me ajsin. Hajde të ungrem një prit. Prit. Kjo më pëlqen. Ju vajza kujdeseni për Ajsin. Dakord, ne do përballemi me Tritanos. Dhe do marrim Chelsin. Prisni derisa të keni pamje të qartë për goditje dhe pastaj do sulmojmë bashk. Tani fshihuni të gjithë. Këte e vajza? Citoni, citoni! Jemi më njëherë pas teje. Këtu. E kemi Chelsin e dytë. Hajde ti mbledhim të tryet. Ku janë Darzi dhe Stormi? Nuk e di. Ndoshta ata janë vonë. Diçka nuk shkon. Unë po shikoj më lark, si të kem pushtet mbi gjithçka. Çka është më mirë? Më leo të mendoj për atë. Asgjë. Gati? Gati? Hajde të bëjmë këtë. Shkoni dhe kapni atë Wings. Wings. Çfar? Rezi bebuese. Shigje zjari. Sulmi Nadia. Sulm digital. Lule Zamboku. Goditje me perkusion. I see. Jarkohuni nga jo. Diamant rrëques. Lava goditse. Pickimi Neptun. Kujdes. Mirje? Do je mirë. Mos leoni që Tritanos të shpëtoj. Mos u shqetëso, Stella. Ne s'do e lejojmë. Kishe gjumë të mirë? Oh, jo. Tritanus! Ai si, po vi. Ju këtë shpejt, Romeo. Ne keme plane për ty. Drush dragoj! Goditje Morfix! Ke të drejt, ke një problem të dy fish, Tritanus.
Ju dyja nuk më friksoni mua. Shells për bindësh. Çfarë? Çfarë është kjo? Balenat këngëtare. O, motor transporti të është këtu. Trikset marrin kontroll mbi balenat e melodisë, derisa Musa mundohet t'i ndaloj balenat me këngën e saj, Wingset mundohen të shpëtojnë shtyllën e balansit dhe të kthejnë stabilitetin në dimensionin magjik, dhe Diaspora do të bëjë gjithçka që të ndërhyjë mes Blumit dhe Skajit.